Ermal, cila është kërkesa e SPAK? Fabiola tashmë është zyrtare, prokuria e posaçme i ka kërkuar gjykatës masën e arrestit shtëpiak për ish-kryeministrin Sali Berisha, i akuzuar për akuzën e korrupsionit në lidhje me tjetërsimin e ish-kompleksit Partizani. Edhe pse shkresa mbriti prej ditës së dieshme në orën 13 në prokurinë e posaçme nga kuvendi që lejonte arrestimin e ish-kryeministrit Berisha duke për t'i caktuar atij masën e sigurisë arrest shtëpi ose arrest në burg. Prokurorët e posaçëm janë menduar për të paktën 24 orë dhe kanë depozituar vetëm prej disa minutash në prokurinë, në gjykatën e posaçme, ndryshimin e masës sigurisë, ashpërsimin e saj nga detyrim paraqitje e cila ishte vendosur në tetor për ish-kryeministrin Berisha, mas të cilin ai nuk e zbatoi në asnjë moment, duke thyer të paktën për 3 herësh, ndërsa ditën e katërt ai për të katërt sërish nuk u paraqit dhe kështu prokuria posaçme u detyrua të merrte autorizimin e kuvendit dhe më pas shkresa mbriti dhe prokuria posaçme e dorëzoi ditën e sotme në gjykat, praktikisht tek gjyqtarja Irena Gjoka, e cila është gjyqtare e hetimeve paraprake, që do të shqyrtojë kërkesën e prokurisë së posaçme për ashpërsimin e masës ndaj ish-kryeministrit Berisha. Tashmë shkresa në fakt konsiderohet një shkresë sekrete nga ana e prokurorëve të posaçëm dhe depozitimi i saj është bërë në zyrën e gjyqtares Irena Gjoka. Do të jetë kjo e fundit që do të vlerësoj mbi kërkesën e prokurorisë, ku në fakt në një seancë ku do të marrin pjesë edhe palët, ku fillimisht do të jetë prokuroria që do t'i lexojë pretendimet e saj gjykatës dhe do të kërkojë ashpërsimin e masës ndaj ish-kryeministrit Berisha, pra atë të arrestit në shtëpi, ku tashmë prokuria posaçme duke se i ka qëndruar, po themi, rigoros kodit procedurës penale, teksa një person i cili thyen një mas sigurie, ndaj tij caktohet një mas më ashpër. Pra, zoti Berisha ka thyer masën e detyrimit për të paraqitur dhe masa pasardhëse më ashpër është ajo e arrestit shtëpiak. Seanca nuk është caktuar se kur do të zhvillohet ende, nuk ka një ditë dhe një orë, por do të jetë gjyqtari Irena Gjoka e cila pasi të njoftoi palët, pra prokurorinë edhe avokatën mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha, por edhe këtë të fundit, që do të debatohet në një seancë në gjykatën e posaçme në lidhje me kërkesën e prokurorisë për ashpërsimin e masës sigurisë. E më pas, në përfundim të seancës, pasi të dëgjoj palët, sigurisht vendimarrjen do e marrë gjyqtare Irena Gjoka, e cila më herët ka caktuar ndaj Berishës masën e detyrim për të paraqitur dhe bllokimit të pasaportës për ndalimin e tij për të dalë jashtë shtetit. Të gjitha këto do zhvillohen në një seancë, sikur e përmenda, që ende nuk është vendosur nga gjyqtare e posaçme Irena Gjoka se kur do zhvillohet ajo. Një pyetje ndoshta naive, Ermal Via. Gjykata e posaçme mund të marrë një vendim me një masë që nuk e kërkon prokuroria? Në fakt, gjykata e posaçme nuk mund të dalë mbi kërkesën e prokurorisë, pra në rast se prokuroria kërkon një masë ekstreme si ajo e arrestit. Po një masë më të lehtë gjykata mund ta lërë në fushi? Sigurisht që gjykata mund të jap vetëm një masë më të lehtë ose masën e kërkuar, pra mund të miratoj masën e kërkuar apo të jap një masë më të lehtë se ajo e kërkuar. Por një masë më të rëndë nuk është në dorë të gjykatës për të caktuar ndaj një personi marrën hetime në këtë rast ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha. Do të shohim në fakt në rast se do të ketë ndonjë interpretim tjetër ndryshe të gjykatës, por kodi procedurës penale parashikon që gjykata është e detyruar të pranojë ose atë kërkesë ose të jap një kërkesë më të lehtë, pra të jap një masë më të lehtë sigurie dhe jo të tejkaloj kërkesën e prokurisë së posaçme. Që do të thotë nuk përjashtohet mundësia që gjykata në një moment mund të ketë edhe një masë të lërë në fushi masën detyrim paraqitje. Sigurisht, gjitha opsionet janë të mundshme, pasi për shkak se seanca do të bëhet në prezencë të palëve, do të dëgjohen edhe avokatën mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha për pretendimet e tyre në lidhje me kërkesën e prokurorisë, që kështu mund të themi që gjyqtare Irena Gjoka mund të bindet edhe nga avokatën mbrojtës të ish-kryeministrit Berisha, apo dhe vetë nga ky i fundit, për të cilin gjykata ka detyrimin ta njoftojë edhe ish-kryeministrin Berisha në lidhje me seancën që do të mbahet në gjykatën e posaçme në lidhje me kërkesën e prokurorisë për ashpërsim të masës sigurisë. Nga ana tjetër, gjykata ka detyrim sigurisht të dëgjojë edhe prokurorin e posaçme që po vjen me një kërkesë për ndryshim masë ndaj ish-kryeministrit Berisha për ashpërsim të saj me pretendimin se ky i fundit, pra zoti Berisha ka thyer vendimin e gjykatës, praktikisht të gjyqtares Irena Gjoka, duke mos u paraqitur në prokurinë në zbatim të vendimit të gjyqtares Irena Gjoka në lidhje me hetimet e nisura për tjetërsimin e ish-kompleksit Partizani, ku prokuroria pretendon se ish-kryeministri Berisha është i përfshirë me akuzën e korrupsionit, pasi në kohën ku
kur ai ka marrë drejtimin e vendit, pra kur ka marrë drejtimin e kryeministrisë prej vitit 2005, ka nxjerr akte ligjore dhe nënligjore për të favorizuar dhëndrin e tij Amar Bërmaltezi me qëllim që persona të cilët ai përfaqësonte në cilësinë e ish pronarëve të përfitonin nga sipërfaqja e tokës, atje ku prokuroria pretendon se janë ndërtuar komplekse banimi për të cilat Amar Bërmaltezi ka përfituar rreth 5.4 milion euro, duke akuzuar këtë të fundit dhe për pastrim parash. E kuptoj, ndërkohë që presim fakte dhe datën se kur do të caktohet edhe seanca për të vlerësuar masat e kërkuara nga SPAK-u ndaj Salit Berishës. Ermal Via, të falenderoj për raportimin tënd.